Qeveria, Kryeministri Rama, Ministra Kodheli, ka një informacion. Pse nuk japin logari para publikut, para kuvendit? Pse i tremben transparentës? Kjo e rëndon edhe më shumë pozitën e tyre dhe ngret dyshimet tjera dhe pytjet tjera. Qfar ka bërë Edi Rama dhe Ministra Kodheli në momenti që janë informuar se bazat e ushtris mund t'jen përdorur në trafiku në drogës? Kjo është një qështje e rëndësis kapitale të dhe nuk lë vend për shaka dhe lojra ku ka fshehti. Kjo që është i vëmë prof shtetin, Republikën tonë antarën në NATO. Partia demokratike dhe mbash shqiptarët janë thelsisht të shqetsuar dhe shumë serios për këtë pikë. Ndaj e ka mundzuar deputetet tanë të kërkojnë sërish që Ministri e Mbrojtjes të paracitet në Komisionin e Siguris dhe të dëshmoj se qfar di ajo rrethi informacioneve mbi përdorimin e mundshëms të infrastrukturës e forcave të armatosura nga narkotrafikantët dhe qëfar masash ka marë. I bëjë thirje Kryeministrit Rama të dalë sa më shpejt para opinionit publik dhe të së këtë qështje.